Donaldi dhe Beatrix po kalojnë një krizë në marrëdhënien e tyre dhe shkak është bërë Sara, për të cilën këngëtarja është bërë xheloze. Pak ditë më parë, teksa po mësonin televizi e kërcimi, Sara i tha Beatrixit: "Trix, mos es shumë para." Këngëtarja shpërtheu e revoltuar dhe u kthye me të bërtitura. "Mojti Sara, a do të shosh do lëvizjet timën? E kam bezdi, i duke ma thënë 10 herë, i di shumë i lëvizjet." Ua, toni Beatrixit nuk u prit mirë nga Donaldi, i cili i tha të mos i kthej ashtu Sarës. Ditën e sotme, këngëtarja i ka thënë blogerës se Donaldi e ka hidhur për tokë, për të mbrojtur atë. Ajo është ankuar se Donaldi nuk po jep më vëmendje.